Ti e babi im, Arber Hajdari ndan letrën e fundit të vogëlushes Elsa, ndërroi jetë pas 7 ditësh. E diela ndryshe kam bëritur në puntatën e 8 dhe të fundit në një mision drejt Korçës. Ndërsa udhëtojnë drejt qytetit plot histori, moderatori i programit të së dielës, Ardit Gjebrea, ndan me Arber Hajdarin për jetimet që ka marrë nga kjo rubrikë. Prekja nga afër e një realiteti ndryshe, rrëfimeve që tingëllojnë thuajse të pabesueshme, shpresës, sfidës, mbijetesës. Edhe për themeluesin e fundjavë ndryshe, i cili tashmë ka një dekadë që ka themeluar fondacionin, nuk ka ndryshuar shumë gjëra. Rastet e kanë forcuar dhe e kanë mësuar si të përballoj situatat, por ndërmend i vjen historia e Elsës, një vogëlusheje që nuk jeton më dhe e prek ende. Është historia e një vajze të vogël që nuk jeton më. Është një histori e cila përloti të gjithë shqiptarët, me vështirësitë që Elsa kalonte bashkë me familjen e saj, jetime, vetëm me nënën dhe me vëllain e saj, në kushte shumë të larta bullizimi. Për shkak të varfërisë, çfarë i kemi bërë ne të keq e Zotit që e kemi marrë këtë dënim kaq të keq? Nuk dua më këtu, dua të iki, dëgjoj, të thot Elsa në një video. Një fëmijë i jashtëzakonshëm, i zgjuar, mësonte edhe në atë kohë, kur ne i gjetëm bëm të mundur që të siguronim një shtëpi të re, jo në Delvin, atje ku jetonin. Aty i kemi gjetur në ditë shumë të vështira. Më vonë, arritëm në një kohë shumë të shkurtër, njëkohësisht kur punonim për shtëpinë e re, të shkonim për herë të parë në plazh. Imagjino çfarë bën varfëria, të jetosh në Delvin. Nuk ishin qenë asnjëherë në det. Po gjatë kohës që ne punonim për shtëpinë, ndërkohë kemi shkuar një javë me pushime. Unë, 2 fëmijët, një kolegja ime dhe nëna e fëmijëve. Më pas, u kemi dhuruar shtëpinë në Fier sepse kishin disa të afër në qytetin e Fierit. U spostuan aty. Filluan shkollën, të cilën e kishin me shumë mungesa. Nuk shkonin për shkak të bullizimit që u bëi të 2 fëmijëve dhe në periudhën prej 2 vitesh, ne me Elsën kishim krijuar një raport familjar sepse Elsa nuk mungonte në asnjë festë tonën, nuk mungonte as në ditëlindjen time dhe gati pothuajse një herë në muaj ne takoheshim me njëri tjetrin. Unë, stafi i emisionit, aq sa Elsa, në inaugurimin e shtëpisë së saj, më kishte shkruar një letër dhe kur unë i dorëzova çelësin e shtëpisë nënës së saj, ajo më thotë që unë të kam shkruar një letër. Ishte shumë e vogël, ishte 6 vjeç, për të pasur atë lloj zgjuarësie. Më shkruan një letër ku më falenderon për shtëpinë dhe që kisha qenë afër saj dhe më drejtohet duke më thënë ti je babi im. Ne të dy kemi si baba dhe të duam dhe të falenderojmë shumë. Ti gjithmonë do të mbetesh në zemrat tona, shkruhet në letër, por fati ju treguai pa drejt me Elsën. Pikërisht kur gjërat sapo kishin nisur të merrin një rrjedhë më të mirë, një sëmundje papritur dhe agresive do t'i merrte jetën. Isha lidhur shumë shpirtërisht me të dhe unë në atë kohë nuk isha bërë ende baba dhe Elsën e trajtoja si t'ishte vajza ime. Më vonë, në periudhën e pandemisë më vjen një telefonat nga nëna e Elsës dhe më thotë se Elsa është në spital në Tiranë, në gjendje të rëndë. Kishte një sëmundje shumë të keqe, ku mjekët u detyruan të bënin disa analiza të shpejta jashtë vendit për shkak të specifikimit të sëmundjes se të ishte një sëmundje agravuar tashmë. Jam gjendur në spital, sapo kam marrë informacion nga nëna e vet. Mos e harrojmë që në atë kohë Tirana ishte gati e izoluar për shkak të pandemisë. Sapo kishte nisur izolimi nga pandemia sepse askush nuk dinte çfarë ishte kjo lloj sëmundje. Elsa luftoi për jetën gati 7 ditë. Kaq shpejt, pas 7 ditësh Elsa ndërroi jetë, me të gjithë mënyrat që mjekët u munduan ta shpëtonin.